Përshëndetje, vazhdojmë edhe me një dytyrë tjetër. Jemi te rrymat alternative, zgjidhja e afatëve provimit të matë të bazave elektrotehnikës 2, të gjindet vlera efektive e tensionit U2 në qarkun e paraqitur në figurë. Pra, po kërkohet të gjindet vlera e këtij tensioni, vlera efektive e këtij tensioni, mes, pra, plusi është këtu, edhe minusi është këtu. Kem dy generator, kem një generator të rrymës, dy generator të rrymës, një generator tensionit. Po dojmë me logarit tensionin mes ta. Tensionin në qëfë se e dim, po thëjmë, ta këshëm ditë vlerën e rrymës në qëtë qarkë edhe në këto, atër vetëm i shkojmë të mënë minus e 2 plus x një herë rrymë a një, x një rrymë a një. Po ta shtu ke dim, qëtë pjesën e qarku që tu e ku i valentojnë. Peshkujmë qësh duke qarku i ri, pra i thëjmë i G, ni, R, ni, E, 2, në kompleks e përshënë të është, X, ni. Kur të ekvivalentohet kjo, pasi që kahja është naltë, kjo këthehet në E, G, plus, edhe ni, X, C. Ta është shpika këtu, pika tensioni U2. Po dojmë logarit mes këtyne pikave. Qka është E? Që kjo E-ja, njërë komplekse, është 10, herë E në jëtë sinus 0, E në jëtë 0, pra kemë 10, E nishi është 2, X nishi, X2 shi është 1, shka është I, G, komplekse një, është vlera efektive, pra kemë 5, herë e në jëtë 0, është vetëm 5, edhe kemë i gje 2, është 4, herë e në jëtë, e kemë 90 shkallë, kosinusi 90-ve është 0, sinusi 90-ve është 1, pra kemë 4 jëtë. Tashtë, qka është EG-ja? EG është generatori IG2 herë impedanca ZC. Pra kemë, qka është IG-ja? IG-ja është 4J herë. Qka është XC-ja? XC-ja është XC thyë për J, një thyë për J omega C. Pra kemë, joti me jëtë eliminuhet, xc e shka është 1, e kemë 4 herë 1, është 4. Pra, e kemë 4. Tashtë, edhe një skjarim këtu i shkurt. Në që se me një qarkë, është një generator i rrymës, tash e kem një generator të rrymës edhe dy generator tensionit. Kur është generatori rrymës të IG, rryma në këtë qarkë është IG, që kjo rryma IG, pra është 5 amperë, se supozohë, do paramenë do më mirët që rezistenca, ose impedanca e mrenca, rezistenca e mrencme e generatorit është pak u fije modë, kështu që këto po thëmë me gjuhën e Shqipërës, këtu nuk i bën hesop, po e mon për çfarë do vlerat rezistencës, ky e mon në qarë. Tashtë, po dojmë e gjithë na, po thëmë, tensionin mes pikave. Tashtë, egzistojnë dy mënyra që shmujnë me logarit. Pashtë, në qëfë se, po thëmë, rryma i është në qëtë kaje. Këto është tensioni jonë është këtu. Na me ligjin e dytë Kirkofit,
shumë atencione në për një qark të mbyllur, është barazi me zero, muj me thonë, U2, shkojmë tash nonën, në qëfë se rryma edhe kohja e jonë është e kundët, mirët pozitiv. Thujmë tash për thujmë, minus Z C herë rryma I, jam falë, në qëfë se kohja e jonë edhe është e kundët me kohën e si, mirët pozitiv, plus tash e kemë plus e g plus a kem kjo xl se kjo x nisi është xl xl x dyshi është xc për me dalu natyren se tash kuj ka shumë x një x2 po do të me di që kjo është reaktans do më reaktans kapacitive, kjo është induktive, edhe kem rryma ZL herë rryma I1 plus E2 barazi me 0. Qka është, po thujmë, U2 është, po thujmë, plus J XL, shkathe kem XL, e kem një, herë një, herë rryma I, peshda në cëjmë edhe qëtërmi një herë, pithujmë, këtu ke plus një, herë I, thyje për jot, që kë jotit del minus njot, edhe kjo me këto eliminohen, e kem plus egea, qka ke egea? Egea ke 4, e kem plus 4, plus e dyshe, shka ke e dyshe? Eja, ose e dyshi që kë eja, ke 10, plus 10, barazi me 0, edhe tensioni U2, është barabart me minus 14 volt. Vlera efektive tina, pra pytja ka qenë, të caktohet vlera efektive tensionit, pra vlera të efektive tensionit U2 0, është minus 14 volt. Në qovë se nuk e kena bo nëjga bim në logaritje, se zakonisht kur shkohet me ligjin e dytë të Kirchhoffit, në qovë se shkon, në qovë se kohja jote përputhet me kohjen e tensionit, atëre merkon tensionit pozitiv, po në qovë se kohja jote është e kundërt me kohjen e rrymët, atëre mirët pozitive. Ju falem dhe për vëmendëm, shifëm në video tjera, në skarimet tjera.